Organet e qeverisjes qendrore dhe vendore gjatë vitit 2016 me veprime dhe mos veprime të tyre kanë shkaktuar 820 milion euro dëm ekonomik në buxhetin e shtetit. Pra, rreth 1/4 e buxhetit të shtetit shqiptar për vitin që lan pas është zhdukur. Ky është konstatimi i kontrollit të lartë të shtetit në raportin vjetor për zbatimin e buxhetit të shtetit të vitit 2016. Raporti është zbardhur ekskluzivisht nga shqiptarja.com. Në total, efektet negative në buxhetin e vitit 2016 llogariten në vlerën 109.546 milion lekë ose 820 milion euro, thuhet në raport. Dëmi ekonomik është llogaritur duke përfshirë dëmet e shkaktuara nga të gjitha entitetet publike, të ardhurat e munguara, rritjen e detyrimeve, shkeljet e legjislacionit tatimor, shkeljet e kodit doganor, keq administrimin e pronës shtetërore dhe shkeljet e legjislacionit për taksat dhe tarifat vendore. Gjithashtu janë llogaritur shpenzimet abuzive për paga, sigurime dhe shpërblime, shpenzimet operative, shpenzimet për investime, koncensionet si edhe borxhi në sektorin e tatimeve, doganave dhe sigurimet shoqërore. Nga auditimet në zbatim të buxhetit 2016, KLSH ka konstatuar shkelje të lishmërisë financiare, konsideruar si dëm ekonomike për buxhetin e shtetit, të ardhurat të munguara apo dëm ekonomike në vlerën 149 milion euro, mungesë të ardhurash apo shpenzime jo në përputhje me parimet e ekonomicitetit, eficiencës dhe efektivitetin në vlerën 288 milion euro. Konstatimet kryesore i takojnë fondeve të programuara për infrastrukturën rrugore, për shëndetësinë, për sektorin shtetëror të energjisë, në infrastrukturë e të tjerë. Rritja e detyrimeve ndaj tatimeve dhe doganave dhe skemës së sigurimeve shoqërore është rreth 383 milion euro për vitin 2016. Dhe përbën mungesë direkte të ardhurash për buxhetin e shtetit, thuhet gjithashtu në raport. Gjatë vitit 2016, KLSH ka realizuar 1361 auditime nga 1637 kontrollet planifikuara. Në raporte, renditen edhe shkaktarët që kanë prodhuar këta abuzime për ratë publike, ku më kryesori është mos zbatimi rekomandimeve të KLSH-s në të kaluarën. Kontrolli i lartë i shtetit, si pasoj, rekomandon krijimin e menjëhershëm të këshillit fiskal, si një autoritet i cili duhet të mbikëqyrë përputhshmërinë me rregullat fiskale.